Atë sam kështë e kalzu një sen e malësore, pas po fol e heq. Më thanë Se se mi a i martu me këshërë sa mirë pytja, nuk jam e martu me, nuk jam e feju me, nuk jam lidhje, jam single. jam kone fiu me ja 3 herë së kësu ka ic të është qështë Maria. Gjetinje për të thirë. Alla njerëz ju jeni, shka jeni jo. Bane e një majrë, majrë i që shtë jeni e një majrë, gjë ka të reja, gjë s'ka o. Oj, Alba, hajde ti Alba një blok për ta baj, A me për kisha tira kërë. fërë. Që, këtë bloka kam i boju që fëndoni, e që mës javë një. E mua, po më rajnë, po më thëjnë bëtir gjetinja. Të nëshë më një. Unë e gëzova që po më thirë një kënë këta orë, këta për manë shumë të E pure. dhe unë jam hini natë me gëtinjon. Po mua manë shumë fure, që po thujnë së po të thirë, po të rajnë. Se unë e gëzova, thash po hinë na i kënë këta orë. Na, është sa me po. Sukër për shembullu në me hime Remzia, në në qëta shtrisna. Një putë në të të një me Po. bëndja. Ishallahen. A ki po live në herë? Jua. Ishallah e shej, me nësore shumë e tonë. A, shumë njëri mirë. Oj, ma nësore, kush vjen të live jem, pa e tirë kërkushi, e din ti? Mili. Ti kush jam un? Mili. Bravo, hai to një çumidi. Çomili. Po, valla, Mos ç'ish më vjen pa fitë pa gofeni, mos kujtu. nuk. Jo, more se të dijeti kena flok të kaqorrela. E që tashti unë e hi e bajnë e dash, edhe i teri flokët edhe apem bon ka qorrela, që par ka qorrela, kejt kolar, kolar, Po t'i be. E se një si I speci e like kuj, po për një mea, me. më shërdhafsh. Isam, foli njerë si sarandina. Ja, të mune i ta që tash. Val, sol, malisore, vëlla done, po i kipa i x, se son të koka një natë, që se di që me tonë, është Ramazan, a mo katastrofë, veç po të shoj ka një arzit. Zero më lau me ka mirë. Qumbra, oj, malësore, a me soda me shampan? Ne thejri. Me damastas. O, dashuri e zo në zoga, i përshëndetje dhe për ti. Që malësore, shkojnë edhe qëtë minuta e po dolmi. Për, vëllani, lop ti të dha, në drejt që i hongët. Lop i kanë thënë malësores. Më gollë. Nuk jam as tani ndaj malësore, Veç qoftë. lopa, më e mirë. Ma e mirë, lopa. Jo, ne ka thonë Mos më një kon lopa, fabrik. mu shizu ne hojnë. Mos më kon Se lopa, mështë. ta të lijin së në kërimi kërku. Po, as të më lërizin. Po, as makijatën e kapoqenën e ato. Po. Po, shkujte me përmen kofën e mollë e ekspresë, po, kapëcinë. A ne janë një sem se ti ki fjoll me bishta. Po që është të dhe, Mi mere disa, vesh, mi disa, cappuccino, mi disa, macchiato, er mi ci se sono ne una fa... pupiccia tu, io i pene. Io i Ogni tu pene. fa fiato malo. Ma Vogël është malo, e vogël. O malësore, edhe une kur jam hi me një kafet Macedonëve, une shumë Macedonishtën e di, ka pak më mirë vesh, amon, bash shumë jo. Edhe vlavje me lipi një makijatë, tha malo makijatë, unë dhe shpëtot malo të modhe. Kur ma ka prumë të vogël një kaqore, e dhe si të vogla. Ma këto golemi të në malo, soj qorë. Ma Po, këto amon, malo të malo, modnës, da. malo Ok, pi si kam vike e e kam vogël, pëtë, ta shko ku për i natit, mu ma pas ka prumë.
O qamil ku je hupë, që e qamilin të atë asë për marë. Big, big, big kallë, e kishë ditë. Big, ma vikë nëj big atë e hikë, malësore. Po, po, punktëve të qitheni me. Oj, malësore, të qitheni po të sonë kave jo? Që është aja? Koko, a di si kolla marë që banë pap, pap, lemër hatë valim dhe të qitheni. A, kupa. A, në e thina po cong. Si po cong? Po. Armati, faleminderi, thank you. Në e thina po conga, dikon për e theshin kokoshka. A të na kokoshka, a di ma të dënesht pullave. Kokoshka. Kupa, kupoçk. Armani, Mirvita, Alexa, bëcë, faleminderi, shumë shumë faleminderi. A, kupa. Oj, Marisole. Ju përshëndes, unë e ti dhe Semin, Semin për qëtu përshëndes ti, pa, pa. E ma sore, unë e po dalla, hajtë qëko hapuk, unë e kam hongër, kam hongër, e ba feshu i ha. Hajtë një, mu ka lëmë shmirë, hajtë qo. Hajtë ma sore, pa, pa. Pa, pa. Kuq, maj? Pa, pa. E të qao. Pero me kam mirë, ta qërëm të la kotushin ma të mirë. Aj. Pa, kam qëmë me baj komre që shtë me ngusë. Se jësë, lau unë për i me, më së tëtë ne. Hajtë njërës njëm se unë vynë mu e ku, me shku më mi krej këtë flaktë. Nëjse së unë vynë mi krej hitë, se vëqë lau në pa i krej, se unë i kam flaktë e butat mira. Ka gja mu kanë në rejqë, pa sharëftë. O, zotë, zotë, ti në herë që shukon pos flak të i këtu, anë në gjyra jeme që shukon si zemër, o, zotë, po. Që e shkuva i lyva dojeri bo në lesh. I drez. Koj, koj, përni. E rëken. Hajte njerëz ju përshëndes, shkoj të abaj një toshë. Edhe nimi, notën e mirë, gjumë tame, fola i drizit, pëthëjnë. Gjona një nëse i drizit se e bo në shpinë, mere me atë që thëjnë anë. Notën e mirë, gjumë tame, edhe ju bofë mirë si fyri, se kështë të thaj fëtare. Se njoni më pa qëkru bofë mirë i fëtare, që ta shë kam blokë. Junio, hello, send me Leon, please. You both me are so furious.